Hapet votimi. 77 vota pro ka marrë në kuvend marrëveshja me Italinë për emigrantët, e cila me votimin e kësaj të endjeje ka marrë ratifikimin përfundimtar. Votave të socialistëve janë bashkuar pro paktit Rama Meloni edhe tre karton jeshil të partisë për drejtësi, integrim dhe unitet. Patur një votim të deputetëve të PD-s pro marrëveshjen me Italinë, bëhet fjalë për një shtet mik, për një shtet i cili është gjendur gjithmonë në momentet e krizave, ne duhet jemi absolutisht për krah tyre. Nuk bëhet fjalë që të mbështesim individ siç mund të jetë Fredi Beleri, ne flasim për një shtet mik. E pyetur nëse ky bashkim votash do të thotë edhe afrim me socialistët në qeverisje, Doda u përgjigj kështu. Bëhet fjalë për marrëveshjen me Italinë, e cila absolutisht do duhej që të mbështetej nga të gjithë. Për pjesën tjetër pastaj besoj që janë thjesht konkluzionet tue. Edhe pse nuk e kritikoi vendimin e PD-u për të votuar pro, Gazmend Bardhi konfirmoi qëndrimin se për të marrëveshja për emigrantët cënon sigurinë. Duke shprehur gjithë vlerësimin dhe mirënjohjen tonë për ndihmën që shteti italian i ka dhënë shqiptarëve në ditë të vështira, kjo marrëveshje te i kalon pritshmërinë e qytetarëve shqiptar në raport me këtë marrëdhënie sa kohë cënon sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Akti i Shqipërisë për ratifikimin e marrëveshjes me Italinë vjen pasi në vendin fqinj ratifikimi është kryer në të dyja dhomat e parlamentit. Në Shqipëri ratifikimi u zgjat edhe për shkak se ishte dërguar në gjykatën kushtetuese nga një grup prej 30 deputetësh të opozitës, të cilët e konsideronin marrëveshjen antikushtetuese. Pas shqyrtimi, gjykata kushtetuese rrezoi këtë pretendim dhe e cilësoi paktin si konform kushtetutës dhe ligjit ndërkombëtar. Kushtetuesia tha se nuk shkelen të drejtat e emigrantëve, nuk përcaktohen kufijin territorial dhe nuk kemi të bëjmë me mungesë të juridiksionit shqiptar. Marrëveshja u firmos në Rom më 6 nëntor 2023 nga kryeministri Edi Rama dhe kryeministria italiane Giorgia Meloni. Ajo parashikon ngritjen e një qendre pritjeje në portin e Shëngjinit në Lezhë dhe një qendër akomodimi në Gjadër. Italia do të kujdeset për të gjitha shpenzimet, ndërsa numri i emigrantëve të akomoduar në një moment të caktuar nuk do t'i kalojë 3000 persona.